letësi e bëm këtë debatin që ka pushtuar rrjetet sociale ditët të fundit rreth Enver Petrosit. Kur të pyta thash, a pajtosh, Enveri ka thonë që sigur mos kishtë qenë lufta, disa prej liderve nuk do të ishin këta që janë. Ti e the me letësi shumë madhe dhe mos të kishtë qenë RTP-ja, unë kisha qenë... Jo, më varë që farë prizme e merë. Ti, që është ti e kupton, dikush kupton ndryshe edhe humorin, dikush e kupton ndryshe, unë e vetë lysha, morë, unë e këmë bëhë që shtu më kuptu. E më thëshë ti, që është, jo, për burë, së është shtu, që shtu këmë bëhë, ti ki kuptu që është, ti kupton që shtu, ndryshe e kupton. Unë e kërë më thati ato, unë e ta përshtata ato, thash, se vlerë dë goshi me qmimin Diamond Hollywood, i zjedhen humoristi vitit 93, humoristi vitit 2003, po, e shumë çmime në Kosovë, se kumë nështë të shkun televizioni RTP edhe Luan Daka, po unë i shashic. Mu së mbrejnë kjo. Mu së mbrejnë arben se jim kon shic, jim kon kasap, unë e së ma i kur. Ajo, sha unë e njeva profën në repetrofësion një njeri mal, i artit, ikona, dikush e merë nëryshe, dikush nëryshe. Duhet me pas shumë vëmendje, kur është në pytje u që këja, një ushtërije madhë, një ushtërije Kosovës, një ushtërije postër. Na qatë lusës, kur në ishin, për u që këja, zemërën e me këja bamba, e këshim atë, në stagjini u që këse, u që këj u shtartë, u që këse të luftu. Do të me pas vëmendit qdo kusht jo aktorë, si të mos në aktorët nuk është mirë me anu, ka partit politike, ka politika, ka partit, jo ma ato, jo mi lidhdu, ato, jo mi lidhdu, ato. Da do të më konë indiferent pak tërheken për politikës, na kemi artin, të vazhdo, luj, artin tonë, ka kush merët me politikë, ti mund shmi dash dikon, ti mund shmi dash një parti, unë e mas luft, mas luftës, kum ljubu shumë për Akën, kum ljubu shumë për Amush Ardinaj, edhe kur kum bërë, kum ljubu, unë i mdallë haptat, edhe kum votu haptat, se më kanë piskat, hej, hej ka bërë, ku i pithu, po që se dita, thashtë se shkruva Akën, nërës dita të në, se e kum pas lavin në që kë, kun ushtori i Nasim Haradinajt, edhe shoki Nasimit para lutës, mas lutës, edhe ka tërhek, unë, o, këmë ljubu. Amo, vetëm, a e konë në herë, kur një këtë di zyrët, unë, pa kur farë interesi, unë, këmë ljubu edhe këmë votu. Asë si ju di zyrët, asë kur si më konë, kur si më konë, kur si më grebat. Një artist, një Enver Petrosi. Grebat, thash sërbisht. Një, edhe një herë, grebat, po. Një artist, si Enver Petrosi, një artist si Sevdaj Radogoshi, duhet që ndrojnë në të tërheqën, në fakt, duket jo e natyrshme, edhe Sevdaj është plët qëndrim. Në gjdoj intervjis, në fakt që e kom pati këtë qëndrime, prej asë dhe në gjë, për gjithka. Përsh në më të rëgutë, është jo sincer kjo... Sa janë të nishëm njerës, njerës sa janë të nishëm e në parti politike. U poshë zjedhjet, në Gjakov zjedhjet... Pse? Pse se dojtë sërpët edhe prej në atë vëqishit, edu. E bukur përqishit. Shka e më të ndishëm partitë përnë. Kam përshqipin që ke bëhë pak komedi edhe me sentimentin e partitë. Zgjedhjet lokale në Gjakovë,